Forcat speciale Renea shoqërojnë në policinë e Tiranës Arben Dokën. Ish deputeti socialist i legjës është sjell pas ditën e kësaj të dire në policinë e kryeqytetit. Nuk dihen ende rrethanat e kësaj mase të ndërmarr ndaj tij, por sipas dyshimeve të para bëhet fjalë për akuzën e tjetërsimit të pronave. Ndoka do të merret në pyetje në policinë e kryeqytetit.